Zonja dhe zotëri, ky është ditari orës 9 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. 193 milion euro është dëmi ekonomik që kontrolli i lartë i shtetit konstatoi për vitin 2018. Sipas institucionit më të lartë të auditimit, shkeljet e shtetit janë në rritje. 112 punonjës të administratës janë kallëzuar penalisht. Burg dhe non grata në SBA e BE, shkërcënimi që socialistët kanë nisur tashmë të përdorin për opozitën nëse ajo do të provojë të prishë zgjedhjet. Kryesocialisti Rama hap fushatën e mazhorancës qeverisë në 31 maj. Lulzim Basha kundër përgjigjet nga Shkodra, ku mori pjesë në përurimin e një memoriali në përkujtim të viktimave të komunizmit. Do të jemi më të vendosur se kurrë për të ndaluar një tjetër tirani dhe monizëm të veshur me krimin dhe korrupsionin që ka shkatruar vendin dhe mbyllur dyert e Europës, deklaroi lideri i opozitës. Po kësaj radhe të veshur me krim, korrupsion dhe oligarki babzice që ka Të nderuar shikues, mirëmëngjes. Mirë se vini edhe sot si çdo ditë tjetër në Ditari në orën 9 drejt për drejt këtu në A2 CNN. Në momentet në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto në vijim. Qeveria austriake zhytet në kaos pas dorëheqjes së të gjithë ministrave nga e djatha ekstreme. Partia e Lirisë u hakmorën ndaj vendimit të kancelarit Sebastian Kurz për shkarkimin e ministrit të brendshëm, në vazhdën e videoskandalit ku përfshi lideri i partisë Hans Christian Strache. Transmetimi i episodit të fundit të Game of Thrones shënoi mbylljen e një epoke në historinë televizive. I vlerësuar me çmime të shumta, seriali është ndjekur nga miliona fansa në mbi 200 shtete të ndryshme të globit. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, si zakonisht me zhvillimet nga aktualiteti, dinamika politike dhe gjithçka ka ndodhur në orët e fundit, do ta nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot këtu në ekranin e A2 CNN. Një delegacion parlamentar i kryesuar nga Gramoz Ruçi po zhvillon takime në Holand në vijim të fushatës së lobimit të mazhorancës qeverisë për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në BE. Elona Gjylmi, reporterja e A2 CNN, po ndjek nga afër takimet. Elona, ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë. Elona, mirëmëngjes, cila është agenda dhe për teleshikuesit do të sillim në vëmendje pse Holanda është me kaq rëndësi në këtë proces gjithashtu të rëndësishëm për Shqipërinë? Holanda ka qenë historikisht një ndër vendet më skeptike për sa i përket antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, madje edhe në procedurat më të hershme të saj, që në marrjen e statusit të vendit kandidat dhe tashmë dhe në hapjen e negociatave. Zoti Ruçi së bashku me kryetarin e grupit parlamentar socialist zotin Tauland Balla, por dhe kryetaren e grupit parlamentar të opozitës, zonjën Rudina Hajdari, do të zhvillojnë pas gjysmëore takime zyrtare në parlamentin holandez. Do takohen me kryetaren e dhomës së parë të senatit holandez dhe mbas dite do të kenë seanca dëgjimore me deputetët për sa i përket reformave që janë kryer në Shqipëri, e curisë të tyre, gjithashtu dhe për procesin e vizave. Kujtojmë se në muajin prill, në 16 prill, Parlamenti holandez votoi një rezolut ku kërkohej rikthimi i vizave për shqiptarët si pasojë e rritjes së kriminalitetit që me lëvizjen e lirë të shtetasve të Shqipërisë në 2010-ën. Elona, cilat janë pritshmëritë të cilat janë akoma edhe i paraprin takimeve në Holandën ka shumë skeptike? Duket se delegacioni shqiptar ka një detyrë dhe mision të rëndësishëm atje. Është e vërtet, gjithashtu takimet do të vazhdojnë dhe ditën e nesërme me kryetaren e Senatit. Kujtojmë se, si që thash më herët, Holanda ka qenë vendi historikisht skeptik ndaj Shqipërisë, një ndër 5 vendet më skeptike për sa i përket antarësimit të saj. Gjithashtu kujtojmë se ministri në detyrë zoti Cakaj ka vazhduar turin e tij të lobimeve në të gjithë Europën, gjithashtu zoti Ruçi ka marrë përsipër të lobojë dhe në shtete të tjera. Më pas do të vijojnë vizitat në Çeki dhe në Poloni për sa i përket pikërisht të votës vendeve anëtare për të votuar në muajin shtator, kur pritet të merret dhe vendimi nga Këshilli i Ministrave, nga Këshilli Evropian për sa i përket
Do t'jetë apo jo Shqipëria e gatshme për të hapur negociatat? Kujtojmë se në 29 maj bëhet publik raporti i Komisionit Evropian dhe mbi bazë të këtij raporti, pas zgjedhjeve të brendshme të Parlamentit Evropian dhe strukturave të tjera në Europë, mund të kemi në shtator një vendimarrje finale nëse Shqipëria meriton apo jo të hap negociatat. Megjithatë, Elona, duket sikur Shqipëria shumë shpejt po kthen mbrapsht vizitën zyrtare. Ishte delegacioni holandez i cili ishte pak javë më parë në kryeqytetin tonë në një mision fakmbledhës, tashmë është delegacioni shqiptar i cili ka zbarkuar në Holand. A pritet që të ketë sukses kjo fushatë dhe çfarë para shtatorit? Delegacioni holandez kishte vitin e dytë që vinte për të raportuar mbi situatën politike në Shqipëri. Deputetët e Komisionit për çështjet e integrimit, pasi takojnë të gjithë palët në Shqipëri, paraqesin para parlamentit holandez dhe gjetjet nëpërmjet një raporti. Siç të thash, po lobon fort Shqipëria, por a do të jetë vota pro e këtij shteti në shtator mbetet ende për tu parë. Elona Gjylmi, unë të falenderoj për raportimin paraprak, sigurisht që do të kemi komunikime të tjera bashkëkohor pasore. Ndërkohë, socialistët hapin fushatën zgjedhore nga Tirana në fund të majit. Udhëzimi kryesor i Ramës në mbledhjen e grupit parlamentar konsistonte në denoncimin e atyre që do të prekin zgjedhjet, duke kujtuar se përveç burgut do të jenë non grata në SBA dhe BE. Më 31 maj, socialistët do të çelin zyrtarisht fushatën në Tiranë. Nga Pallati i Kongreseve do të nisin turin e premtimeve elektorale, duke ngulur këmbë se zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor. Burimet i thanë aty CNN nga mbledhja e përjavshme e grupit socialist se Rama i ka qartësuar të tij në detyrat që kanë për këto zgjedhje. Mos u provokoni, regjistroni dhe denonconi çdo që cënon zgjedhjet. Kush i prek ato, nuk ka më vend as në Bashkimin Evropian dhe as në Shtetet e Bashkuara. Dhe përveç se një porosi për socialistët, tingëllon edhe si një paralajmërim për opozitarët, apo çdo që mendon që në fund të qershorit të dëmtoj procesin zgjedhor. Aty CNN ka siguruar dhe planin e detyrave që u është shpërndar socialistëve për vendoret. Një prej detyrave që ngarkohen socialistët është mbrojtja e procesit, duke evidentuar rastet e veprimtarisë së opozitës jo parlamentare për pengimin e zgjedhësve për të marrë pjesë në votime me presione apo kërcënime. Së dyti synohet të realizohet pjesëmarrja sa më e lartë në votime, jo më pak se 2.5% që është rritja e numrit të zgjedhësve krahasuar me 2 vjet më parë. Së treti të përcaktohen 2 prioritete kryesore për çdo bashki, nga ato që kanë dalë nga llogaridhënia në publik. Së katërti të merren masat për caktimin e anëtarëve të komisioneve të qendrave të votimit. E ndërsa mazhoranca ecën përpara me planet e saj, opozita thotë se do të ndalë zgjedhjet farse. Aksioni më i afër do të jetë protesta e 5 kombëtare më 25 maj. Ndërsa Lulzim Basha kundër përgjigjet nga Shkodra, ku mori pjesë në përurimin e një memoriali në përkujtim të viktimave të komunizmit. Kryeopozitari Basha tha se pengesa më e madhe për dialog me Partinë Socialiste është lartësimi i vesit dhe kriminalëve, njësoj si në diktaturën moniste. Lideri i opozitës deklaroi se betejë e tyre për zgjedhje të lira është një betejë për jetë vdekje, për të cilën duhet paguar çdo çmim. Afrimi i datës së zgjedhjeve duket se nuk vën në presion opozitën. Nga Shkodra, ku mori pjesë në inaugurimin e memorialit të viktimave të regjimit komunist, Lulzim Basha tha se dialogu nuk është i mundur. Arsyeja sipas tij është se mazhoranca ka zgjedhur kompromisin me krimin, ndërsa opozita betejën me të. Na pengon diçka më e madhe se kaq. Triumfi i vesit mbi vlerën vazhdon. Dhe sot është rasti të hedh një hap pas nga retorika politike që është e nxehur te mase, sepse e nxehur te mase është edhe kriza e thellë politike në Shqipëri që kërkon zgjidhje. Të hedh një hap pas dhe në praninë e nderuar e të ndriçuar të kësaj salle, kuptojmë se një nga arsyet pse kundërshtarët tanë politik vazhdojnë të promovojnë me këmbëngulje vesin, krimin, është sepse vesi dhe krimi kurrë nuk u dënuan, ashtu siç duhet. Kjo opozitës sipas Bashës është një betejë për jetë vdekje, për të cilën duhet paguar çdo çmim. Deklaratë që vjen edhe pas kërcënimeve të kryeministrit, se kush pengon zgjedhjet në 30 qershor, nuk do t'i lejohet hyrja as në SBA, as në Bashkimin Evropian. Pema e lirisë vaditet nga gjaku i patriotëve dhe i tiranëve. Kjo thënie e famshme e Thomas Jefferson, një prej baballarëve themelues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, më shkon sot ndërmendje teksa përgatitemi për çdo sakrificë, për çdo çmim, për të mbrojtur demokracinë
për të mbrojtur lirinë dhe kurrë më për të mos lënë një tjetër tirani të vesit të dhunoj Shqipërinë dhe shqiptarët. Si kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha mori përsipër të gjithë përgjegjësinë që në 30 vite ende nuk është zgjidhur çështja e dëmshpërblimit të atyre që vuajtën burgimin politik, ndërsa premtoi një ligj të ri për të zgjidhur një herë mirë këtë çështje. Ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve regjistroi 6 kandidatët e bindjes demokratike për garën e 30 qershorit. Partia Demokratike ka kundërshtuar regjistrimin e kandidatëve duke deklaruar se nuk plotësojnë kushtet, ndërsa përfaqësuesit e mazhorancës i sugjeruan demokratëve të ankimojnë në kolegj zgjedhor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i dha dritën jeshile për të garuar në zgjedhjet vendore të 30 qershorit kandidatëve të bindjes demokratike, por regjistrimi kaloi përmes debateve në mbledhje. Demokratët, të cilët nuk marrin pjesë në zgjedhje, thanë se bindja demokratike nuk plotëson kushtet për regjistrim. Si mund të zotroj mandat 6 muajt e fundit, kur vetë ka lindur për pak se 1 muaj? Është kontrasens logjik. Mazhoranca sfidoi duke i treguar rrugën e ankimimit në kolegjin zgjedhor. Në 3 momente ndryshme, siç lexova, ne kemi regjistruar 3 parti politike, të cilat mbështeteshin nga kandidatë të cilët nuk e kishin marrë mandatin parlamentar si përfaqësues të kësaj partie që kishin garuar, por e kishin ndruar në momentin e rrugës. I sfidoi le ta godasin në kolegjin zgjedhor. Kryetari i KQZ-s Klement Zguri ishte i vetmi që votoi kundër për regjistrimin e kandidatëve. Ai kërkoi rikthimin e çështjes së mbështetjes së bindjes demokratike nga deputeti Lefter Koka për interpretim në kuvend. Lefter Koka është deputeti i kuvendit. Okej. Kush e kundërshton këtë fakt? Por qëllimi për cilën është lëshuar vërtetimi nuk më çon kurrkund. Të paktën personalisht nuk më orienton dot që unë do duhet të votoj në funksion të një vendimarrje që administrata na e ka sjellë. Mes listës së kandidatëve që KQZ i miratoi bindjes demokratike është edhe rivali Erion Veliajt për Tiranën, Arben Skënderaj. Ndërkohë, kandidati i bindjes demokratike në qarkun Lezhë, Salvador Kaçaj, ka njoftuar se është tërhequr nga gara për zgjedhjet e 30 qershorit. Ai u drejtua me një letër Komisionit Qendror të Zgjedhjeve vetëm një orë pasi institucioni zgjedhor e kishte regjistruar për të garuar në zgjedhje. Kaçaj saktëson në letrën e tij se nuk mund të shërbejë si fasadë e përpjekjes për të rikthyer në Shqipëri një regjim një-partiak të përzier me krimin. Gjithashtu për Kaçaj, zgjedhjet pa opozitën e vërtetë në 30 qershor do të ishin shkatrimtare për qytetarët e Lezhës dhe të gjithë Shqipërisë. Ndërkohë, në studion e Ditarit jemi rikthyer me të ftuarin e këtij mëngjesi. Zoti Roland Lami, pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës, është sot me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes. Zoti Lami, nëse para 2 muajsh sfida më e madhe ishte gëlltitja e aktit ekstrem të djegjes së mandateve dhe sfida për të nxjerrë njerëzit për të kontribuar në rrugë, nga ana tjetër edhe morali politik i mazhorancës, sot ku është lufta mes palëve? Diskutohet 30 qershori dhe të dyja palët kanë qëndrime krejtësisht të kundërta. Sot që palët janë salduar në pozicionet e tyre të skajshme, që vështirë si gjen pikë takimi. Për sa i përket të gjithë kësaj që po ndodh, njerëzit tashmë janë mësuar, nuk besoj se përbën ndonjë lajm. Dhe ajo çfarë të bën përshtypje është që ka pak nxitje apo motivacion nga ana e qeverisë për të dhënë një lloj zgjidhje. Duket sikur pajtohet me këtë situatë dhe kjo situatë për të është brenda një normaliteti politik. Ndërkohë që sado ta trajtojë si normale qeveria këtë situatë, aq më shumë agravohet situata nga ana e opozitës për të thënë që jemi në situatë normale. Të dy ekstremet e bëjnë situatën të pa menaxhueshme dhe në ditët e vazhdim, pse jo, mund të kemi edhe çurdira në kuptimin e asaj çfarë mund të ndodhë në lidhje me gjithë situatën ku vendosen aktorët politikë.
Si që thatë edhe ju, duket sikur mendësia e opinionit publik është e trajnuar dhe tashmë e quaj një lloj normaliteti gjithë ecurinë e ngjarjeve. Megjithatë, kush është skenari më real, sepse që do të ketë një ulje një tryezë dhe një marrëveshje, tashmë duket sikur të gjithë janë të ndërgjegjshëm dhe askush nuk habitet me këtë fakt. Por çfarë do të jetë alternativa? Ajo çfarë është paradoksale është që qeveria mendon që me këtë situata normale, pasi opozita nuk është as e përfaqësuar me komisioner në KQZ, as në parlament, dhe as me kandidat në garë, dhe mendon që do të insistoj me këtë qëndrim deri të paktën datën e 30 qershorit për të mos qenë fare në procesin zgjedhor dhe qeveria tenton këtë situatë shoh si normalitet, si një situatë e zakonshme dhe që s'ka asnjë efekt apo problem në lidhje me të gjithë jetën politike në vend. Opozita nga krahu i saj do të tregojë që pikërisht kjo mendësi e qeverisjes është problematike pasi mund të na fusë në një krizë apo mund të na çojë në një përplasje nëse do të vazhdo të insistohet me këtë linjë. Kush mund të jetë modusi në këtë rast, për sa kohë ndërkombëtar nuk po ndërhyn, e ketë vështirë të mund ta parashikosh. Duket që të dy palët po japin një lloj vetgjysie. Qeveria po e zgjidh sipas mekanizmave të saj, opozita po e zgjidh ashtu siç e mendon ajo. Dhe në këtë rast, ju e dini, ku dy palët janë në ekstrem, çdo gjë mund të ndodhë. Ndërkombëtarët në një moment u duk sikur u vetë ofruan, megjithatë gjithçka mbeti në atë stat, nuk kishte tërheqje mbrapa nga asnjëra prej palëve. Sot, me sinjalet e cilat çohen për zgjedhjet e 30 qershorit, duket sikur asnjëra palë nuk është interesuar për kompromis dhe zbehin ide në një marrëveshje. Dje ka qenë kryesocialiste zoti Rama, i cili dha mesazhe të prera dhe ultimatume që mos të cënohej procesi zgjedhor. Madje nuk ishte platforma elektorale lufta më e madhe këtyre ditëve, por mundësia për të mos i penguar zgjedhjet, duke kujtuar kodin penal dhe penalitetet që do të kenë. Duke sikur qeveria po merr masa për ta mundësuar deri në fund vajtjen në zgjedhje edhe pa dëshirën apo edhe pa pjesëmarrjen e opozitës, dhe për ta mundësuar këtë gjë nuk është mjaftuar vetëm duke respektuar thjesht dhe ftohtë çfarë parashikon kodi zgjedhor dhe kushtetuta, por po merr dhe masa represive nëse do të ketë skenar për ta bllokuar atë. Dhe masat represive duken aq të egzageruar sa që tentojnë të sjellin apo të injektojnë një lloj frike tek simpatizantët apo militantët e PD-s që të mos ndërmarrin hapa të cilat mendoj që mund të jenë të mundshme ditën që do zhvillohet zgjedhja. Por është rezultative kjo betejë replikash, ky presion dhe nga ana tjetër premtime nga Partia Demokratike? A e zgjidh këtë çështje, a i afrohesh kompromisit me këtë qasje, a është kjo mënyra se si qeveria po tenton të dëgjojë opozitën, dhe nëse do të shkojmë realisht në këtë lloj varianti, mos po imitojmë në mënyrë pak të shëmtuar 1996, ku ne jemi në situatën dhe kemi precedentin që shkuam në palë zgjedhje dhe më pas zgjedhjet u administruan vetëm nga një forcë politike dhe dim po ashtu se çfarë prodhoi në 96 në vitet në vazhdim. Jemi në ndoshta në të njëjtën situatë për ta përsëritur këtë ngjarje, nga mënyra se është pozicionuar qeveria duket sikur po shkojmë drejt këtij skenari. Kthim shumë vite pas. Shumë vite pas, por pa ditur shumë mirë se çfarë pasojash mund të na ndodhin. Si keni arritur ta lexoni një lloj qëndrimi pothuajse indiferent të presidencës shqiptare, që shkon deri në stadin e deklaratave, thirrjeve dhe apeleve, por jo nisma më shumë se kaq, edhe këtë lojën të ri që mos e kput të faktorin ndërkombëtar, që vetë ofrohet, vjen një moment ço disa apele dhe pastaj palët ngelen në vend numro. Për sa i përket presidentit, ju keni të drejtë, ai do të ishte institucioni që duhet të ishte më aktiv në lidhje me situatën, paktën për të luajtur atë rol që i jep kushtetuta si interlokutor mbi palët apo si institucion që tenton të ofrojë palët për të një zgjidhje. Po presidenti ka menduar që situata është aq e agravuar dhe palët janë aq në ekstrem sa nisma e tij nuk mund të ofrojë asgjë për ta zgjidhur atë. 2. Stofi i presidentit si një profil i lartë politik nuk ja lejon vetes që të marrë një nisëm dhe ajo nisëm të mos merret apo të mos konsiderohet seriozisht nga askush.
E treta, ka një kompleks në lidhje me çfarë interesesh përfaqëson, pasi duke qenë ish kryetar i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kjo forcë politike është forcë kryesore në opozitë dhe mendon ndoshta që duke marrë një iniciativë zbutje mund të paragjykohet ose varet si mund të lexohet brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe fundit ndoshta mendon që mund të ketë ende hapësirë që të shikohet situata dhe momenti ku ai mund të ndërhyjë dhe ndoshta nuk e shikon që ky është momenti për të. Kështu pak a shumë e lexoj lojën dhe pozicionin e presidentit për momentin. Ndërsa përse përket ndërkombëtarëve, unë mendoj që duke që opozita nuk ka marrë një okay nga ndërkombëtarë në lidhje me ndjekjen e mandateve dhe mos vajtjen e zgjedhjeve, janë dy precedentë që ndërkombëtarët me sa duket nuk e kanë shumë për qef. E dyta, ndërkombëtarët në përgjithësi përpiqen të legjitimojnë status quo, nuk janë shumë pro ndryshime të mëdha, pasi varësi lëvizjen e ekuilibrat jo vetëm Shqipëri dhe më gjerë. E treta, ndërkombëtarët janë zënë me punët e tyre se kemi zgjedhje parlamentare dhe ka një ekspansion të ekstremit të djathtë që gjykohet që çdo nisëm që mund të jetë si sinjal i mirë për çeljen e negociatës tek ne mund të çdoj situatën andej dhe fundit mendoj që ndoshta ndërkombëtarët do të japin dhe mundësi aktorë politikë që të besojnë apo të tregojnë që ore janë të pjekur politikisht këta, mund të zgjidhin vetë çështjet apo duhet patjetër ne në çdo rast të jemi intelektuar tyre. Besoni se po na testojnë në këtë periudhë dhe pse ka shkuar shumë gjatë. Ndërkombëtarët mund të mos kenë dhënë okejn për aktin e djegjes së mandateve që e quajnë jo demokratik, e quajnë një precedent të ri dhe jo normal për një shoqëri si kjo jona. Megjithatë, ai kanë dhënë okejn majorancës qeverise, mbi të cilën tashmë rëndoi një sër akuzjash, përmendë një sër dosjesh. Kjo është shpresa e opozitës që ashtu si nuk kanë marrë okejn për veprimin që ata kanë ndërmarrë pas janë disa sjellje in extremis që nuk para janë shumë rutinë në sjelljen politike, por po aq nuk është shumë rutinë në sjelljen politike që të futesh zgjedhje apo opozitën dhe ta improvizosh apo ta dublosh formalisht opozitën duke mos pasur përfaqësim në elektorat. Edhe kjo është një in extremis tjetër. Atëherë ndërmjet këto dy extremis, këtë do zgjedh faktorin ndërkombëtar, unë jam i bindur që nuk mund të zgjedh in extremin që mund të prodhojë qeveria, që është ta falsifikojmë opozitën dhe të bëjmë sikur kemi opozitë qoftë në zgjedhje, qoftë në parlament. Mendoj që kjo është shumë herë më e rëndë. Është i dyzuar mes dy situatave që janë pothuajse ekstreme nga të dyja palët. Në dy ekstremet mendoj që ekstremi që po përpiqet të prodhojë qeveria është shumë herë më i rrezikshëm se ç'mund të prodhojë opozita, pasi bien themelet e sistemit politik ku ne jemi të mbështetur sot. Dua t'ju risjell edhe një herë në vëmendje deklaratën e djeshme të zotit Basha, ndoshta për të lexuar me sreshtash, ai ishte ai një paralajmërim. I cilsoi një mision aq të shenjtë zgjedhjet sa do paguhet çdo kosto me çdo kusht. Paralajmërim për përplasje, për atë që po paralajmërojnë tashmë prej 2 muajsh, është një vendim decisiv dhe po japin vulën e fundit? Ne sa më shumë afrohemi ditës së zgjedhjeve, aq më shumë do të shtohen në deklaratat luftarake, agresive, paralajmëruese për të imponuar se cili agjendën e tij. Qeveria duke kërcënuar apo duke paralajmëruar për masa represive nëse prishin zgjedhje dhe opozita duke bërë të ditur qeverisë që në këto kushte zgjedhje nuk ka. Zoti Lami, retorika është e ashpërsuar pa diskutim nga të dyja palët, por a do të mbetet tek retorika? Jo, nuk do mbetet tek retorika, sepse retorika ka një fazë së saj dhe nëse ajo vetëm përsëritet, ajo krijon anestezi ke njerëzit dhe fillon dhe njerëzit mësohen me të dhënë pije dhe s'ka asnjë efekt, do shoqërohet me veprim, akte. Kur jemi tek kërcënimet dhe paralajmërimet, ka qenë kryeministri Rama i cili tha se do të shpalleni non grata e dëgjua dhe tashmë të riprodhuar në qoftë se do kërcënoni ose do pengoni procesin zgjedhor. Si e komentoni që kryeministri i këtij vendi tashmë ka mundësi të flasë dhe ka kredon të përmendi SBA-n dhe BE-n për një gjë që në fakt nuk e kishim dëgjuar si president më parë? Duket sikur le të kuptoj që ka një dakordsi nga faktori ndërkombëtar që të shkojë deri në fund vajtjes në zgjedhje pa opozitën de facto që ne kemi dhe e njohim, por mendoj që po aq opozita beson që nuk mund të ketë zgjedhje nëse 40% të paktën sipas zgjedhjeve 2017-s opinioni publik nuk përfaqësohet në zgjedhje. Dhe në këto kushte sado që duket sikur qeveria ka një dakordsi nga ndërkombëtar, në fund mendoj që ndërkombëtar nuk mund ta lejnë vendin të rrëshqas drejt një situate që bëhet e paparashikueshme se çfarë mund të jetë.
Pra, një elektorat prej mbi 40% që mbetet ose rrezikon të mbetet i papërfaqësuar. Nuk mund ta mbash me ligje represive. Këtë na ka treguar edhe sisteme totalitare, sado ligjet represive të jenë të forta, ato kanë një efekt momentit, por nuk japin zgjidhje të çështjes afatgjat. Zoti Lami, unë ju falenderoj shumë për analizën tuaj sot. Ishte kënaqësi dhe për mua. Të nderuar shikues, ne rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione, mbetemi në aktualitet. Në kuadër të operacionit Volvo 4, një tjetër person është arrestuar nga policia e Durrësit pasi ishte shpallur në kërkim që prej datës 22 tetor të vitit kaluar. Ndaj shtetasit Mario Zeqiri, 36 vjeç, banues në Sukth, ishte dhënë masa e arrestit me burg për veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikëve, trafimi narkotikëve, grupi strukturuar kriminal, si dhe pastrimi produkteve të veprës penale. Aksioni për arrestimin e antarit të bandës së Abdylajve u zhvillua nga forcat operacionale në policinë e shtetit. Ndërkohë, një raport i publikuar nga Nisma Globale kundër krimit organizuar identifikon disa nga qytetet e Shqipërisë ku veprojnë disa grupe kriminale të rrezikshme. Sipas raportit, Shqipëria ka gjithashtu pika hyrje të rëndësishme për trafikun e lëndëve narkotike që vijnë nga Amerika Latine e më pas shpërndahen edhe në Bashkimin Evropian. Një raport i ri nga Nisma Globale kundër krimit të organizuar identifikon vendet në Ballkan të cilat janë pika kryesore për grupet e krimit të organizuar, të përfshira në trafikun e drogës, armëve dhe njerëzve. Për Shqipërinë, raporti thot se vendi ka pika hyrje të rëndësishme për kokainën që vjen në Europë nga Amerika Latine me dërgesa kontenierësh në portin e Durrësit, të cilat më pas shpërndahen përmes Kosovës, Serbisë dhe Bosnjës drejt Europës qendrore. Në raport përmenden dhe disa nga qytetet ku vepron krimi organizuar. Sipas tij, Kurbini dhe Lezhë janë zona problematike të krimit të organizuar në Shqipëri. Në raport përmendet dhe fshati Fushkuqe i cili ndodhet në Bregdetin e Adriatikut. Kjo e bën këtë krahin një vend ideal për trafikimin e drogës drejt Italisë, ndërsa në vitin 2014 u zbulua një laborator droge. Zona e Lezhës ka dalje në Adriatik duke përfshirë dhe portin e Shëngjinit. Sipas raportit, grupet kriminale nga Lezhë kanë qenë aktive në trafikimin e qenieve njerëzore, trafikimin e drogës dhe shitjen e armëve. Për kryeqytetin Tiranën, raporti shprehet se ka qenë qendra e veprimtarisë së disa prej grupeve kriminale më të rrezikshme në Shqipëri. Kërcënimi që vjen nga këto grupe ka rënë disi, por megjithatë ka akoma disa grupe që vazhdojnë të jenë aktive në këtë qytet. Ato funksionojnë më shumë si mbështetje për aktivitete kriminale jashtë vendit, kryesisht në Bashkimin Evropian. Sipas raportit, Tirana gjithashtu konsiderohet si një pikë takimi dhe kontakti, ku grupet kriminale nga zonat të tjera të vendit takohen për të krijuar lidhje me njëri tjetrin, apo me zyrtar nga qeveria dhe forcat e ruajtjes së rendit. Në fund, Elbasani, sipas raportit, është baza e 2 prej grupeve kriminale më të fuqishme në Shqipëri, dhe që të dyja bandat janë të përfshira në trafikun e kokainës drejt Evropës Perëndimore dhe Mbretërisë së Bashkuar. Klement Çala, një nga ideatorët e supergrabitjes së rinasit në 9 prill, vijon të jetë në Arati. Fillimisht, policia nuk kishte informacione mbi përfshirjen e 32 vjeçarit në grabitje, por prania e bashkëshortes së tij në Institutin e Mjekësisë Ligjore një ditë pas ngjarjes çoi blut në lidhjet e grupit të grabitësve. Supergrabitja e rinasit ka mbetur ende e pasbardhur plotësisht, kjo për shkak se parat ende nuk janë gjetur, por dhe për faktin se një prej të dyshuarve kryesor, Klement Çala, nuk është arrestuar. I dyshuar si një ndër ideatorët e 9 prillit për 32 vjeçarin nga Elbasani nuk ka informacione për vendodhjen e tij, ndërsa foto vijon të qëndroi si një nga të shumë kërkuarit me kartel të kuqe në Interpol. Fillimisht policia nuk kishte informacione mbi përfshirjen e të riut në supergrabitje, por një ditë pas ngjarjes ishte bashkëshortja e tij ajo që indirekt bëri blut të dyshojnë. Në një kohë që për vrasjen e Admir Muratajt mediat flisnin për një 32 vjeçar të vrarë në shkëmbimin e zjarrit me policinë, bashkëshortja e Klementit, Sultane Çala, u paraqit në drejtorinë e policisë së Tiranës, por dhe në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Kjo për shkak se mendonte se Çala mund të kishte mbetur i vrarë. Të gjendur përballë kësaj situate, agent të policisë dyshuan në përfshirjen e 32 vjeçarit, ndërsa survejuan për disa ditë bashkëshorten e Klementit.
Pas arrestimit të Alkon Bengasit dhe dëshmisë së tij që Çala ishte i përfshirë përforcoi më shumë dhe deklarata e dhënë në policie bashkëshortes së tij. Burime pranë uniformave blu thanë se Sultane Çala ka thënë parahetuesve se herën e fundit që ka parë Klementin ka qenë data 9 prill, pikërisht ditën e supergrabitjes. Sipas saj, 32 vjeçari kishte dalë nga shtëpia në orën 9 të mëngjesit për të mos u kthyer më. Pas publikimit në media të pamjeve ku sekretari organizativ i Partisë Demokratike Said Dollapi rrihet nga forcat e FNSH-s, Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për 8 prej efektive. Në hetim janë edhe disa nga organizatorët e protestës së 11 majit për dhunën ndaj institucioneve. Prokuroria e Tiranës merr në hetim 8 punonjës të forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Shkak për këtë hetim u bën pamjet filmike të shfaqura në media mbrëmjen e 11 majit në fund të protestës së thirrur nga opozita. Në procedimin penal të hapur nga Prokuroria e Tiranës, përshkruhet momenti i dhunimit të sekretarit organizativ në Partinë Demokratike, Said Dollapaj, i cili pas asaj nate është shoqëruar në polici dhe më pas në spitalin e traumës me plag. Nga këshyrja e pamjeve vjet re një person civil, i identifikuar si shtetasi Said Dollapi, i cili komunikon me një punonjës policie dhe më tej shkëputet nga punonjësi i policisë dhe fillon të vrapojë. Pasi bën disa metra me vrap rrëzohet në rrugë. Më tej vërehet se një grup punonjësish të policisë të veshur me pajisje të mbrojtëse afrohen me vrap drejt Said Dollapit tashmë i rrëzuar dhe e godasin me shkop gome disa herë. Pas këtij momenti, Said Dollapi ngrihet në këmbi, shoqëruar me një grup 7-8 punonjës policie të repartit FNSH. Protesta 11 majit është konsideruar dhe si protesta më e dhunshme. Në këtë procedim janë marrë 80 persona, nga këta 50 arrestuar në akuzë dhe 30 të hetuar në gjendje të lirë. Jashtë këtij hetimi nuk do të qëndrojnë as ish deputetët Gazmend Bardhi, Flamur Noka dhe Gent Strazimiri. Ndaj tyre prokurorët kanë nisur një procedim penal, duke pretenduar se kanë shkelur nenin 262 të kodit penal. Ata janë marrë në hetim për akuzën e organizimit dhe pjesëmarrjes në grumbullime e manifestimet palishme, nen i cili parashikon dënimin me gjop deri në 2 vite burgim. Kontrolli i lartë i shtetit deklaron se dëmi ekonomik nga institucionet gjatë vitit 2018 arriti në 193 milion euro. Gjithashtu, sipas këtij institucioni, mbeten problem planifikimi i të ardhurave dhe kostot e fshehura në borxhin publik. Institucionet shtetërore kanë shkaktuar një dëm ekonomik prej 24.1 miliard lekësh, apo rreth 193 milion eurosh ndaj financave publike për vitin 2018. Sipas raportit vjetor të kontrollit të lartë të shtetit, parregullësitë dhe shkeljet financiare janë shumë të larta, ndërsa dëmi ka prirje negative duke u rritur vitet e fundit. Këtij dëmi bashkangjiten edhe shkeljet e disiplinës financiare në fushën e të ardhurave dhe shpenzimeve jo me eficiencë, që arritën në 1.5 miliard euro. Për të gjitha këto dëme, KLSH ka kryer 41 kallëzime kundrejt 122 punonjësve të administratës, prej të cilëve 33 titullar institucionesh dhe 26 në punës të nivelit drejtues. Veprat penale për të cilat akuzohen këta punonjës të shtetit janë shpërdorimi i detyrës, shkelja barazisë në tendera, si dhe falsifikim dokumentesh. Institucioni vlerëson si shumë problematike detyrimet e prapambetura, të cilat e rrisin nivelin real të borxhit publik në 72% të prodhimit të brendshëm bruto, shumë larg objektivit dhe deklaratave të qeverisë prej 65.5%. KLSH deklaron se qeveria vijon me një planifikim shumë optimist të ardhurave fiskale dhe deficitit buxhetor, teksa buxheti rrezikohet edhe nga shpenzimet për kontratat e partneritetit publik-privat, deficiti i skemës së pensioneve dhe vendimet gjyqësore. Minatorët u mblodhën përsëri para kryesisë së kuvendit për të kërkuar statusin e posaçëm. Mazhoranca në mbledhjen e grupit të saj parlamentar vendosi të kalojë për shqyrtim me procedurë të përshpejtuar trajtimin e tyre suplementar. Pavarësisht kësaj, nuk mungoi reagimi i tyre i revoltuar. Pak ditë larg fushatës elektorale, socialistët duket sigur po dëgjojnë zërin e protestës së minatorëve. Burimet i thanë dy CNN se në mbledhjen e grupit, mazhoranca ka vendosur që të kalojë me procedurë të përshpejtuar brenda javës, trajtimin suplementar për minatorët. Këta të fundit protestën e tyre të përjavshme spostuan nga kryeministria në hyrje të kryesisë së kuvendit.
Në përfundim të grupit, ish ministri infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri duket që t'ia përcjell këtë lajm i pari. Protestuesit e pritën me thirrje fyese në kor. Ndërsa i pyetur nga dy CNN, ish numër 1 i energjisë refuzoi të komentojë. Përballë heshtjes së ministrit, zëri minatorëve dominonte daljen kryesore të kryesisë. I ministrit son përgjegjëse të minatorëve. Pra ne e ka fakun, është hilja më është tradhtari i minatorëve. Ligji për drejtimin financiar suplementar të punonjësve që kanë punuar në minjera në nën tokë, të punonjësve të industrisë së naftës e të gazit dhe të punonjësve që kanë punuar në metalurgji, pritet të votojë të njëjtën në seancën parlamentare. Pas një krize të zgjatur në institucionin më të lartë të shkencës dhe presioneve të vazhdueshme nga politika për reformim, në 24 maj Akademia e Shkencave zhvillon zgjedhjet për kreun e ri. Skënder Gjinushi, që është kandidati i vetëm në garë, sqaroi se ka ngrirë të gjitha funksionet politike dhe pret zbatimin e reformës që mban autorsinë e tij. Socialdemokrati Skënder Gjinushi ngrin të gjitha funksionet politike për Akademinë e Shkencave. Pas hartimit të reformës për shkencën, ai është kandidat i vetëm për drejtimin e akademisë. 4 ditë para zgjedhjeve për kreun e ri të këtij institucioni, Skënder Gjinushi thotë se ka hequr dorë nga politika dhe se reforma e tij synon një akademi të pavarur. Kjo është shoqëruar me një ngrirje të funksioneve si kryetari i PSD-s dhe me një depozitim biles, dhënie dorëheqje si kryetari i PSD-s dhe ngrirje me njëshme e funksioneve. E para gjë që ka bërë reforma e drejtuar prej nesh është depolitizimi. Dhe ata që kanë përshëndet politizimin atëre flasin tani për politizim në ana jonë. Por çfarë do sjellë reforma Gjinushi në Akademinë e Shkencave? Fillon që nga pranimet e reja, që është shumë e rëndësishme, 15 pranimet e reja në 2 vjet. E dyta futet koncepti statusi i antarit korrespondent. Dhe institute prestigjioze mund të jenë dhe pranë Akademisë Shkencave, po këto lihen që të vendoset sipas kohës, kthehen të drejtat për 1/3 e antarëve që ishin privuar në mënyrë të padrejtë. Skënder Gjinushi nuk ndihet keq për faktin që është i vetëm në garën e 24 majit, madje mungesën e rivalëve në zgjedhje e interpreton si mbështetje në masë nga akademikët. Ka një unitet jo ndaj emrit persone, po ndaj reformës. Gjinushi reagon edhe ndaj sulmeve të vazhdueshme të akademikut Artan Fuga, ndërsa tregon pse nuk u mor parasysh modeli i tij. Përveç që gjithë pjesa që quhet projekt ligja platform është e papërpunuar, është e pavotueshme, kërkohet të rikthehet reforma dështuar e 2008-s. Pas një ngërçi të zgjatur në Akademinë e Shkencave, në 24 maj asambleja e saj e legjitimuar tashmë me vendim gjyqësor, do të zgjedhë kryetarin e ri me shumicë absolute votash. Në 10 javë proces mosimor, oficerët e sigurisë në shkolla kanë parandaluar 80 konflikte që mund të kishin sjellë pasoja. Në Komisionin e Sigurisë u diskutuan rezultatet e këtij projekti, i cili ka njohur ecuri pasi nga 15 oficerë që ishin në vitin e kaluar, tashmë numërohen 83 të tillë. Sot askush prej të dyve nuk është ministër dhe rezultatet e marrëveshjes për oficerët e sigurisë brenda shkollave i publikuan në Komisionin e Sigurisë 2 zëvendës ministret përkatëse. Kreu i Akademisë së Sigurisë u shpjegonte detyrat asaj kohe 15 oficerëve të parë që po trajnoheshin. Jeni atje për të dhënë ndihmën, dhe ndihma është që të parandaloni që ne mos kemi kriminale. Nga 15 ekspertë që nisën punën nga marsi i vitit kaluar, numri i tyre ka arritur në 83 specialistë, të cilët janë shpërndarë në 150 shkolla të vendit. Zëvendës ministrja Kuko shpjegoi nevojën për këta ekspertë. Ajo që po mbrej ishte që rojet e shkollës nuk e plotësonin mjaftueshëm nevojën e shkollës për siguri, sepse ishin vetëm për pjesën e perimetrit të jashtëm. Ajo që na duhej ishte pjesa parandaluese. Kurse zëvendës ministrja tjetër Axhiu saktësoi rezultatet. Janë parandaluar 80 raste në plot 10 javë në 15 shkolla të mesme. Dhe një pjesë e mirë e tematikave lidheshin me konflikte verbale dhe fizike nxënës-nxënës, konflikte verbale nxënës-mësues, hyrje të paautorizuara në territorin e shkollës, konsum duhani apo lëndësh narkotike në ambientet e shkollës apo në perimetrin e saj,
Akuzime hapja në një profilit të rrem në rrjetet sociale në emër të një nxënësi apo nxënëse. Nisur nga kjo eksperiencë, pritet që policia të rrisë bashkëpunimin me institucionet arsimore për të rritur më tej sigurinë e nxënësve. Shohim dhe zhvillimet në politikën ndërkombëtare. Qeveria austriake në kaos pas dorëheqjes së të gjithë ministrave të ekstremit të djathtë. Partia e Lirisë u hakmorë ndaj vendimit të kancelarit Sebastian Kurz për shkarkimin e ministrit të brendshëm, në vazhdën e videoskandalit që përfshiu edhe liderin e partisë Hans Christian Strahe. Zhytet në kaos qeveria austriake. Të gjithë ministrat e ekstremit të djathtë dhanë dorëheqje në vazhdën e videoskandalit të liderit të partisë së Lirisë Hans Christian Strahe. Ky i fundit u filmua teksa ofronte kontrata qeveritare në këmbim të mbështetjes politike nga mbesa e pretenduar e një oligarku rus. Strahe dha dorëheqjen në fundjavë dhe kancelari Sebastian Kurz kërkoi gjithashtu largimin e ministrit të brendshëm Herbert Kickl, duke argumentuar se ai duhet të merrte përgjegjësinë për skandalin. Kjo shtyu ministrat e tjerë nga radhët e partisë të kërcënonin me dorëheqje masive. Si pjesëtar të qeverisë kemi thënë se do të dorëhiqemi nëse ministri ynë i brendshëm do të shkarkohet. Pse duhet ta bëjmë ne këtë? Herbert Kickl nuk ka bërë asgjë, nuk ka asnjë hetim kundër tij. Qeveria austriake mbeti pa ministër të jashtëm, të mbrojtjes, të transportit dhe punëve sociale. Përfaqësuesit e ekstremit të djathtë përbënin gjysmën e kabinetit. Skandali shpërtheu të premten pasi mediat gjermane publikuan videon e xhiruar në fshehtësi në vitin 2017. Strahe dha dorëheqjen një ditë më vonë, ndërsa kancelari Kurz njoftoi mbajtjen e zgjedhjeve të reja. Videoskandali ndodh në prag të zgjedhjeve të Parlamentit Evropian, të cilat pritet të rezultojnë me fuqizimin e euroskeptikëve. Shohim dhe zhvillimet nga sporti. Futbollistët e skuadrës shqiptare Lugina nga Presheva janë bërë viktima të dhunës në ndeshjen e fundit ndaj skuadrës së Levosojës në ligat inferiore të kampionatit serb. Klubi shqiptare denoncoi ngjarjen ku shumë nga lojtarët e Luginës mbetën të lënduar nga agresioni fizik i skuadrës vendase. Shkak është bërë kombësia shqiptare e përfaqësuesve të klubit, të cilët janë shpallur edhe përballur përgjatë 90 minutave të lojës me ofendime për origjinën e tyre. Pasi denoncoi dhunën, skuadra e Luginës kërkon drejtësi tek autoritetet për të ngjarje, ndërsa thekson se të drejtat e futbollistëve shqiptar në këtë kampionat janë të mjerueshme. Protesta e paralajmëruar së shtunës nga opozita ndikon edhe në kampionatin e futbollit. Edhe pse plani i masave ende nuk është bërë publik, në kryeqytet pritet të dislokohen forca të shumta policie nga të gjitha rrethet. Në protestat e deritanishme janë angazhuar rreth 1500 polic, duke bërë të pamundur mbarvajtjen e aktiviteteve të tjera, siç është edhe kampionati i futbollit. Për këtë arsye, ndeshjet e javës së 35 në kategorinë superiore janë zhvendosur të luajnë ditën e diel në orën 16:30 minuta, ku bie në sy gara e edhshme e Tiranës dhe Kastriotit për mbijetesën, por edhe lufta për Kupat e Europës. Të nderuar shikues, moti nuk ka ditur të na befasoj për mirë ditët e fundit, por si do të jetë orët në vijim, na e thot Tanja Porja. Përshëndetje Alba, përshëndetje shikues, Adysiene, në fakt gjatë gjithë ditës sotme do të ketë kthjellime, të cilat her pas here do të ndrojnë vendet me vranësira, të cilat do të jenë të dëndura, duke gjeneruar shija të dobët gjatë pjesës së parë të ditës, kryesisht në zonat perëndimore, ndërsa gjatë pasdites dhe mbrëmjes në zonat lindore dhe në veri perëndim të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave, temperaturat kanë mësuar një rënje me 2 gradë gjatë ditës së sotme, kjo rënje do të rikuperohet gjatë së mërkurës dhe të enjtes, me gjatë dita e nesërme. Për të gjithë ato që na ndjekin, do të sjellë përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, shija do të jenë të pakët dhe vetëm në zonat të izoluara, kryesisht në verilindje dhe në juglindje të territorit shqiptar. Ky është informacioni për sot, por edhe një parashikim paraprak për ditën e nesërme, Alba. Tanja, faleminderit për informacionin që sjell orë pasore në A2CNN. Të nderuar shikues, ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. 193 milion euro është dëmi ekonomik që kontrolli i lartë i shtetit konstatoi për vitin 2018. Sipas institucionit më të lartë të auditimit, shkeljet e shtetit janë në rritje, 112 punonjës të administratës janë kallëzuar penalisht.
burg dhe non grata në SBA e BE është kërcënimi që socialistët ka nisur të përdorin për opozitën, ndërsa ajo do të provojë të prish zgjedhjet. Kryesocialisti Rama hap fushatën e mazhorancës qeverise në 31 maj. Lulzim Basha kundër përgjigjet nga Shkodra, ku mori pjesë në përurimin e një memoriali në përkujtim të viktimave të komunizmit. Do të jemi më të vendosur se kur për të ndaluar një tjetër tirani dhe monizëm të veshur me krimin dhe korrupsionin që ka shkatruar vendin dhe mbyllur dyert e Europës, deklaroi lideri i opozitës. Qeveria austriake zhytet në kaos pas dorëheqjes së të gjithë ministrave nga djatha ekstreme. Partia e Lirisë u akmor ndaj vendimit të kancelarit Kurz për shkarkimin e ministrit të brendshëm në vazhdon e videoskandalit ku u përfshi lideri i partisë Hans Christian Strahe. Të nderuar shikues, ne kemi mbërritur në minutat e fundit të ditaris orës 9. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj që na ndiqni në Facebook dhe Instagram, si dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, ju vazhdoni që ndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.